pse u zhvillua tani. Për, për kë? Edhe kishte pyetje vim edhe për datën pse. Anche per le Scusa, ma thua edhe një herë fundin e pyetjes? Pse shtën tani datën? Ah, eh, come mai Edhe Jo, tore se- Come jemi mai? pjesë e para ë, come mai si sono svolte in questo momento dopo le nuk ka të bëjë elezioni? fare me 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 Sì. me zgjedhjet ë, Ha a che fare quindi o no? Ne ë, si skuadër veprojmë si skuadër edhe datën e dakordësojmë së bashku. Kushtëzohemi nga njëri tjetri lidhur me dinamikën e Operiamo insieme hetimit, come squadra me e la data la marrjen e stabiliamo insieme, vendimit non në ha a che fare gjykata, nulla con si le dhe elezioni. si dhe si dhe me përgatitjen për ekzekutim të masave La të preparazione sigurimit, dell'esecuzione sepse delle misure është di një sicurezza. operacion ndërkombëtar, nuk Siccome zhvillohet vetëm në operazione territorin internazionale, non si shqiptar, svolge është zhvilluar në solo territorin in italian, në Albania, ma territor anche të in shteteve të Italia, tjera, anche su kur altri janë stati. gjetur apo sh- janë bërë bëhen përpjekje, edhe tani që Dove si vazhdojnë bëhen fanno përpjekje dei për të sforzi identifikuar, per lokalizuar identificare, dhe localizzare për të lokalizuar dhe kapur uh, antarë të tjerë të gli altri, grupit. eh, Kështu që membri del gruppo. ajo që është e sigurt është që është Quello një che è sicuro, eh, siç ndodh gjithmonë në skuadrën e përbashkët hetimore, come është succede një, nelle një squadre datë e eh, dakordësuar indagini me comuni, è una autoritetet data stabilita italiane. con le autorità italiane. Edhe me Eurojust. Edhe me Eurojust, Eurojust. edhe me Eurojust. Se dua të harrova të them dhe Eurojust, se cili është pjesë e rëndësishme e gjithë procesit. Edmond Hoxha e Birn Albania, ë, cili ka qenë funksioni në policinë e shtetit të dy ë, funksionarëve të Qual era la policisë? funzione degli funksioni ufficiali dhe della sektorit polizia? ta Apollonit, dhe Che ruolo ë, coprivano? Sa nga organizator e këtij kësaj organizate kriminale janë arrestuar dhe sa nga organizatorët janë në kërkim. Quanti organizzatori sono in arresto e quanti sono Prapë një in të pyetje, ricerca? riciklohet e njëjta pyetje, policia tani. Vazhdo për ato të policëve, funksione të tjera Po. të edhe përgjigje. Atëherë, atëherë sa i përket punës së Per policisë kanë quanto patur riguarda të gli dy ufficiali di polizia, funksione, njëri ka punuar në polici.